Macro. Prim nistrika skruar se pritja nga pustetit, Macro e është bërë në palatin e Elizes. Takimi është mbajtur në orën 11:30 minuta. Ndërsa me një njoftim të kryeministrisë, duhet se pritja zyrtare që i bëhet votit tregon për kushtimin e presidentit Macro ndaj Kosovës dhe të ardhmës së saj euroatlantike. Ndërkohë me lecimin e presidentit të Francës Macro dhe kancelares gjermane Angela Merkel, me ditë korrekt do zhvillohet një samit virtual mes Kosovës dhe Serbisë, ndërsa dy ditë më vonë në Bruxelles do të takohen kryeministri Foti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, që sipas BOE-s do të shënojë edhe rifilimin e dialogut për normalizimin gjithë përfshirjes të raporteve.